Coach tomorrow next match in championship against Partizani, and not too much days to be off. And how was these days that we spent after the largest match? Yeah, first of all, me and Jesse. Tomorrow it's a big match against Partizani. Nesër është një ndeshje e madhe kundra Partizanit. And we have to be very well prepared. Dhe duhet jena sa më të përgatitur. Also, when I want to see from the last match, we have to be from the first second, aware, what we want to do tomorrow and how we have to approach tomorrow. Çka duhet me pa nga ndeshja fundit është që në minutë parë ne duhet të jena sa më të qartë si do na me lujt edhe të jena sa më të vëmendshëm. So, to be very attentive from the beginning, still we play home in front of our tifozis. It's a home match and of course the target is to win. Nëse luajmë në shtëpinë tonë para tifozëve tonë, dhe objektivi është vetëm fitorja. To understand where the strengths of Partizani and where the weaknesses, and to face them in a professional way. Të dim ku janë anët e forta të Partizanit, po ashtu edhe pikat e dobta dhe të arrijmë të përballojmë në një mënyrë sa më profesionale nesër. Profesor, keni humbur vendin e dytë. We lost the second place. Mendoni se mund ta rimerrni këtë javë? That we can retake this week again. Of course, it is for me till the end, situation because the first 4 teams they are very close. Now the first 3 teams are very close, and they can shift things, in the table every single round. But for me, that's not decisive. For me, it's decisive how we want to play with and against the ball, and that we are passionate, when we are playing 90 plus minutes. So, and in the end of the day, it will be payout, that what we are investing, and I'm sure then because we are confident and we are working every single day, and that's why, how I said, I'm confident and sure, that we go in the right direction. Kjo situatë do të shkojë deri në fund sezonit, e shikoni që 3 ekipet e para janë shkputur më tepër. Do të jetë deri në fund sezonit kush mund ta marrë vendin e dytë ose vendin e parë, pra do të ndryshojë për çdo javë, po kryesori nuk është ajo. Kryesori është se si ekipi do të luajnë me topin dhe pa topin. Ne punojmë çdo ditë, do ta marrim një shtys po ashtu nga ndeshja e kaluar edhe jam sa më i gatshëm për fitoren nesër. Një Vllaznia që ka shumë javë që nuk humbet. A team like Vllaznia that doesn't have so matches that doesn't lose, but some matches that doesn't win. It's the time to win now. Yeah, you are right, Javier. It's with points. Sometimes it's tactically, it's be smart to have a draw. Herë është më asyut të marrim një barazim. But still, our targets and objectives is. Po gjithmonë objektivat janë të fitojnë ndeshjet. We are continue our way. We will win matches, but still in tough matches, in tight matches, momentums are decisive, and that's why 90 plus minutes concentrated, disciplined, and work hard, for our success. Tina për gjatë 90 minutë që të koncentruar dhe disiplinuar edhe të punojmë sa më fort për suksesin, edhe dim se ndeshjet forta ose ndeshjet ngushta në fundica është më mirë për të marrë një pikë, por ne gjithmonë shkojmë vetëm për fitore, siç ja thash më përpara. This week, the final 4 teams are playing against each other, and you think that this is an important week for the 4th of them? Yeah, definitely. Definitivisht po. And also for me, every single match and challenge, to understand where you stay really, and to deliver, and that's why we have to be good recovered because we had a lot of matches in the last weeks, and till also for next 2 weeks, 3 weeks, we have a lot of matches. That's why we need a good balance, of good charge, good efforts in the matches, and then a good recovery, because we can't work in training sessions that we are changing a lot of things. We have to be focused on essential things, and for that we keep going. Po normal ndeshjen, siç thotë Leo, ndeshjen të 4 ekipet e Final Four do të jetë një javë vendimtare për në vazhdimsi, por ne shohim veten tonë, punojmë çdo ditë, kena pas shumë seanca rikuperimit sepse ndeshjet kanë qenë shumë shpeshta, po ashtu do të kemi shumë ndeshje të shpeshta në vijim, do të kena parasysh që të kena një balans mirë mes ngarkesave që marrim, sidomos ndeshje edhe rikuperimit mirë që do të kena,
Kështu do të vazhdojmë deri në fund sezonit me shumë punë që të arrijmë objektivat. Çfarë ndodh me Stojanovic? What's happening with Stoja? There's a lot of matches that he substitutes, maybe in second half, in start of second half, and he's out. Maybe his form was not in good shape, and in some matches he made some mistakes as a center back. What's happening with him, or what's? Definitely we have to improve our defense, Definitivisht do të rrisim aspektin e mbrojtjes, but it's not only up to our center backs. por nuk është vetëm tek qendërmbrojtësat. Depends on where we stay, you know, which pressing heights. Në varësi ku rrim në fush, mënyrën e pressingut që bëjmë. You know, and of course when we are high, so we are doing sometimes a little bit risky in our 4 back row, 3 back row, depends how we are playing. And then you have to be maximum concentrated to win this duel, you know. And we know this when you stay high and the opponent is playing long balls, it's 50-50. So that's why you be attentive, you know, to understand when you stay high, to be very, very concentrated and avoid that the duel will come if the ball comes long. And I mean, we want just to prevent, you know, that we didn't consider a double yellow. So we want to also protect him a little bit in the last match. And if you are getting, especially in the first half, yellow cards, we have to prevent, we have to avoid those things, and then he will play also more minutes. Ai do të luajë më tepër minuta nëse nuk do të kishte mujt me marr kartonin e verdh në pjesën e parë, dhe kena zëvendësuar vetëm që ta ruajmë, sepse ju e dini se nëse një qendërmbrojtës arrit mund të shku me karton të verdh gjatë pjesës parë. Siç e thotë edhe ju, kena pas probleme në mbrojtje, por nuk është vetëm tek dy qendërmbrojtësat, është komplet mënyra e ekipit se si arrin fush kur bëjmë pressing lart. Kur jemi në pressing lart, ajo është situata 50-50 se kundërshtari luan topin e gjatë dhe ne duhet me fitu duelet vendimtare për këtë. Do të vazhdoni të besoni Çopës në prapavi apo To believe in Çoba as a do të left back, ketë or ndryshime në maybe you will vazhdimsi? have changes in the future for him. The good thing is that we have flexibility, Kryesorja është jena sa më fleksibël, and that's the player sacrificing, you know, doesn't matter if Po it's ashtu edhe a lojtarës defense player, sakrifikojnë, to be, you know, 100% passionate and under fire. If you kryesorja are, është you know, tjenë on the field. me shumë pasion në fush. And, I see in Çoba, he's under fire, you know. He also make mistakes. Kam you po know, që it's Çoba not është në formë, without mistakes. ai bën gabime, But what I like his attitude, you know. por pëlqen sjellja e tij në fush. A lot of players have good attitudes, you know. But still, if we have some changes in tactical approaches, like against Laci, when we played with Çoba and Mala on the left and the right back, so both did a good job because we went a little bit more in risk situation. But you have to deserve the luck on your side, and then it doesn't matter who will play in which position. We have to do our job in every single position, and then everything will be fine. Ne duhet të bëjmë punën tonë në gjithë secilin pozicion, edhe çdo gjë ka për të qenë rregull, rrezikojmë pak me Malen edhe Çobën si mbrojtësa krahut, por duhet të jetë edhe fati nga krahu jon. Rrezikojmë pak, por arriti të dalë mjaft mirë. The opinion they are saying that Partizani is having a bad moment, and do we have to win this moment, to take this moment as advantage? Then we should use this momentum for our advantage. Atëherë duhet me marr këtë moment në avantazhin tonë, But still, Partizani, we never should underestimate. por kur nuk duhet në inversohet ekipi si Partizani, It's a big club një ekip i madh with a lot of abilities, me mjaft cilësi, and they changed the coach, arritën me ndru trajnerin, but still they have also some issues to solve, kanë disa probleme për me zgjidh, and we should use, you know, our opportunities. edhe duhet me përdorë to mundësitë score, to have a clean sheet, që shënojmë të marrim portën e paprekun and to collect points. edhe të marrim pikë nesër. Something about Mensah that scored the first goal. I think that tomorrow he will get more minutes against Yeah, I Partizani. like that we have options. Pëlqen që kena opsione në sulm. So almost all players are ready. Gati komplet ekipi është i gatshëm për me luajt. Even Amir Karimanovic Po ashtu edhe Karimanovic to train with the team. ka filluar të servitet me ekipin. Bahia starts to train. Only Repajic also. Repay is a little bit behind. Repaj është pak më mbrapa. So means that we have almost a fully Kemi squad, gati ekipin full. and that's why we have good concurrence here Prandaj kena një konkurrencë mirë for starting 11. për një mleçe. Profesor, diçka tjetër ndoshta e fundit në lidhje me Delajn, në opinionin sportiv, por edhe në media po flitet shumë që ky futbollist u fitua The dhe media they are saying that we won duket him që as a player, but
nuk ka vëmendjen e duhur. like he's Ndoshta not po in- po in shkon your dëm eye. ajo ajo fitesa po all that we thought that we want him as a player. Ajo now is rritje e tij. going Yeah. out. I mean, this is a case, you know, I like Delay, Pëlqen Delaj, you know, he's a good guy. është një djalë i mirë, është një got a lot djalë of potential. me shumë potencial, He have also strong concurrence. por ka konkurrencë fort në ekip. And look, we have Gruda, we have Mala, Kena we have Gruden, Çoban, kena we have Malen, Dodo, Çoban, you know, Doden, Malici, you know, Malicin, lot of players. I don't know if I forgot somebody. all wingers. Yeah. So, and you have to push through, you know. You have Ai to, duhet për me shty, duhet për me luan një to diçka, survive dhe të mjetoj some time, you know. në disa raste If you nëse don't consider him, you know, for starting. nuk mund ta konsiderojmë atë si opsion, por Substitution. That's why we have to support those guys. po You këto know, lojtarë ne duhet and me suportu sa më tepër. to have him close, you know, to the starting 11. Allo t'i kena And sa më afër një the squad, mueqes, you know. So and to show him solutions, you know, to show him opportunities. duhet t'i tregojmë që and he's mi still tregu mundësi motivated që t'jetë sa because më i we need motivuar. everybody. Na duhet So- gjithsecili deri në fund. So season is long. Sezoni është i gjatë. Still we have 9 competition Kena matches edhe in 9 Italy, neshje plus kampionatit plus in neshjet e kupës, semi-finals and in final four. por edhe në A Final lot of Four matches, and for me, the janë players shumë neshje. has to be prepared Lojtarët duhet të jenë and sa më të deliver përgatitur, on the field. edhe të japin rezultat në in fushë. training session, Në stërvitje, in training session, and you know, in competitions. po ashtu edhe në kompeticione. This is very important. Kjo është mjaft e And if you rëndësishme. show the right face, he will play. Nëse tregon fytyrën e duhur, ai do të luajë. Dhe vetëm.